Iftari tradicional i Ramazanit, i organizuar nga Bashkia Shkodër, mblodhi rreth sofrës së iftarit autoritetet civile e vendore, si dhe përfaqësues të myftinisë. Ky muaj i shenjtë për besimtarët muslimanë është një moment lutje, agjërimi dhe afrimi me Zotin. Është kënaqësi e veçantë që të jemi sot në këtë sofër gjithë së bashku, për cilën ju falenderoj shumë që keni ardhur. Të ndajmë jo vetëm një moment sa tradicional edhe të bukur të këtij iftari tradicional që e shtron Bashkia Shkodër me kënaqësinë më të madhe për ju, edhe si mesazh i vëllazërisë e i traditave më të mira shqiptare. Unë jam shumë i kënaqur dhe ju uroj një agjërim të lehtë e të pranuar. Ju uroj shëndet e paqe në familjet tuaja dhe uroj që kështu në tavolina të tilla të mblidhemi gjithmonë së bashku. Teksa jemi mbledhur sonte në këtë sofër, në këtë iftar të begatë nga Bashkia Shkodrës, pa dyshim se ndjejmë jo vetëm kënaqësinë ose ngrohtësinë e bashkimit, por edhe bekimin e një rasti më të veçantë. Sepse pranvera e natyrës është bashkuar me pranverën e Ramazanit, që është muaji i mëshirës, i dhembshurisë dhe i reflektimit. Prandaj ftoj veten teme dhe gjithë të pranishmit që të mbjellim sa më shumë në këto ditë që kanë mbetur farën e mirësisë, të faljes, të dhurimit të dashurisë, por edhe të solidaritetit dhe bujarisë për atë të cilët kanë më shumë nevojë që na rrethojnë. Sepse kur pranvera mbush natyrën me lule, Ramazani mbush zemrën me dritë. Dhe këtu kemi të bajmë pikërisht me një lloj harmonie të rrallë dhe një bekim që duhet ta ndajmë dhe ta forcojmë njëri me tjetrin. Sofra e iftarit përcjell mesazhe harmonie e solidariteti me njëri-tjetrin dhe në këtë frymë të bashkëpunimit dhe harmonisë mes të gjithëve ishte edhe ky iftar i kthyer në traditë të përvitshme nga Bashkia e Shkodrës.